Lionel Messi do të fitoj për herë të 8 në karrierë topin e ardhë. Ky është lajmi që qarkullon për disa ditësh në mediat spanjolle, por që po konfirmuar gjithnjë më shumë. Argentinasi do të thelloj rekordin me trofeun prestigjios individual pas suksesit në Kupën e Botës të vitin 2022. Ceremonia zyrtare dorëzimit të çmimit do të bëhet më 30 tetor në Paris. Kur kam mbetur dhe pa kohë nga mbrëmja gala, në mediat botërore nuk kam asnjë dyshim, fitues do të jetë Lionel Messi. Suksesi me përfaqësuesin Argentinës duke rëmbyrë Kupën e Botës, një trofe që mungonte në karrierën e jashtëzakonshme të tij. Një sukses ku Messi ishte protagonist absolut, duke qenë se eventi u zhvillua në dimrin e vitit 2022 dhe hyn në listën e turneve që merren parasysh për dhënien e çmimit. Kjo do të jetë edhe hera e parë në histori që topi i artit dorëzohet një futbollisti i cili nuk luan në ligat europiane. Për disa muajsh Lionel Messi është transferuar në Major League Soccer në Amerikë, ku luan me Inter Miami. Kujtojmë që në gar ishte edhe Erling Haaland, i cili fitoi gjithçka sezonin e kaluar me City-n, por me sa duket, nuk ishte mjaftueshme për të marrë këtë çmim.